realisht prisja që kam qenë në pritje të organizimit të kampionatit balkanik po prapë këtë vit, por nuk e di arsyen pse nuk është organizu, sepse e kam pas synim të madh për ta fitu. Por një herë kam fitu dhe kjo ka qenë arritja më e madhe. Plus, dhe arritja tjetër, mund të them, e barabart me kampionatin balkanik, ishte që fitova turin e Shqipërisë këtë vit, plus që unë e fitova si individ, por edhe si ekip kombëtar që ne morëm pjesë, kena fitu, po thush, gjitha etapat, por kena fitu edhe të gjitha fanellat të këti tur, dhe më thonë fanella verdh, fanella jeshile, fanella e kuqe dhe fanella bardh. Dhe më thonë, dy fanellën e verdh dhe fanellën e kuqe i kam fitu unë, në falë, fanellën jeshile, ndërsa fanellën e bardh dhe fanellën e kuqe ka fitu një djalë që ngaron në Itali. Qartë, po ti pse jeton në Belgjikë? Se u zhvendosa aty? Që ti bish kurt, nuk vlerësohen sportistët në Shqipëri, nuk du t'i drejtoj gishtin askujt, po ju vetëm qiklizmi, po gjitha sportet nuk vlerësohen si shduhet. Plus që ka qenë edhe një arsye tjetër që unë këtu nuk kom pas konkurence në duhur, dhe isha një shpirt luftarak që doja një rival të fort, doja një konkurencë të fort, sepse unë jam lloj njeriu që e qoj zemrë maksimum. Në turin i Iranit, mbajmen, në një garë, e kam rafjet e zemrës kanë shku deri në 204. Dhe kjo është ajo që bëhet dallimi i një fenomeni, sportist fenomen, dhe një që nuk e stërmunon veten në atë maksimum që duhet. Dhe për të arritë këto rezultate, duhet të arrish tek kuotë.